Rona Nishliu, këngëtare dhe autore këngësh. Rona Nishliu jetoi në Mitrovic deri në moshën 13 vjeçare, pastaj u shprëngul në Prishtinë. Kariera e saj muzikore filloi në vitin 2004, ku mori pjesë në Ethet e Sepramtës dhe arriti deri në top 10-shën e këtij festivali. Sipas radhës së konkurimit vin në dashurinë tuaj efuzive 9 finalistët tanë. Rona Nishliu. Që prane kam Ti janë zbet Ngrohi këmbët e mi Atë zbatura që jetëm vetëm dejt A do pa drejt Ku e ti djarë Me qytetin ishëm shok Humbëm gjithë qka që deshëm Ajo nuk dhe Që banë bine hodhën dhe son E vetme e ti përba meje Pas pa kohësh, Rona bashkëpunoj me këngëtaret Vesa Luma dhe Teuta Kurti me të cilat realizoj një këngë që titulohej Flakaresha. Me këtë këngë ato morën pjesë në festivalin e televizionit shqiptar dhe me këtë këngë korën shumë sukses. Ajo po ashtu ishte fituese çmimeve të ndryshme në festivalet Top Fest, Kënga Magjike dhe Polifest. Rona gjithashtu realizoi disa këngë, të cilat ishin Të Lash, Shenja, Eja, Veriu, A Ka Arsye në bashkëpunim me Bimin dhe Shko Pas Tropa Saj. Në vitin 2009, Rona mori pjesë në festivalin Kënga Magjike me këngën Zonja Vdekje, këngë cila i ishte dedikuar tezës së saj e cila vdeq. Me këtë këngë, ajo fitoi çmimin Best Vocal. Pastaj Rona realizoi këngën Pump Up The Jam në bashkëpunim me rap këngëtarët DJ Blunt, Real One dhe Big D. Në fund të vitit 2011, Rona Nishliu fitoi çmimin e interpretimit, si dhe vendin e parë në festivalin e këngës në radiotelevizionin shqiptar, me këngën Sos, duke përfaqësuar kështu Shqipërinë në Eurovision 2012. Sos ishte kënga e cila përfaqësoi Shqipërinë në Eurovision, një këngë e cila kërkonte një vokal të jashtëzakonshëm. Fjala Sos rrjedh nga gjuha latine, që në gjuhën shqipe do të thotë personale. Si pas këngëtares, kjo këngë rëfente diçka nga një ndodhje hidhur, që i kishtë ndodhur këngëtares në jetën e saj. Me 22 maj të vitit 2012, Rona përfaqësoi Shqipërinë në gjysmë finale. Ajo performoi e 5 nga 18 shtete pjesëmarrëse në gjysmë finalen e parë. Rona Nishliu arriti të ngjitej në finale, duke u kualifikuar e 6 nga votat e publikut. Më bërë lanë gjithë në shokët
Rona konsiderohet si fenomeni shqiptar në Eurovision, pasi që në natën finale ajo zuri vendin e 5, një rekord pasi që Shqipëria asnjëherë nuk ishte zënë një vend të tillë. Ajo në finale performoi e treta me këngën Sus, ku mahniti të gjithë publikun me zërin e saj potent dhe të fuqishëm. Ajo mori gjithsej 126 pik dhe u vlerësua me 12 pik nga 4 shtete, Italia, San Marino, Zvicra dhe Macedonia. Sukses të cilin nuk arriti takor as këngëtarja Elhaida Dani në edicionin e si vjetëm të Eurovisionit. Rona Nishliu së fundi ka realizuar albumin Me Motive Tona, të cilin e promovoi në një skenë të improvizuar në lagjen Dardania, në vendin e quajtur Kurrizi.